Weekend. Ditën e shtunë, me datë 30 janar, ora 19:00, e ftuar speciale në emisionin Weekend Vip, është këngëtarja Dorentina Berishaj. Dorentina Berishaj, këngëtarja kosovare, e rritur në Mal të Zi, por që tani jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vjen për herë të parë në televizionin Blue Sky Music, me 30 janar, ora 19:00 në Art Center Blue Sky, për të promovuar këngën e saj më të re, duke serviru muzik live me muzikantin e mirënjohur nga Tuzi, Seat Gjokaj. Janë të mirëpritur të gjitha ta që duan të ndjekin nga afër performancën live të këngëtares Dorentina Berishaj. Ju mirëpresim në Art Center Blue Sky.